dhe duhet kontrolluar që sa dinte kryeministri, i cili në vitin 2024 në një intervistë tek Opinioni pa të thënë që duam të ndërtojmë diçka veçmas, e pa të lënë si mjegull, nuk e pa të thënë tamam se çfarë para mendonte, por janë gjëra që ai ka ditur, po të cilat nuk janë transparente për publikun. Edhe ai dhe Sali Berisha duhet dalin thonë pse nuk ndjehen. Duhet të japin llogari për këtë. Kush janë arsyet pse opozita nuk flet, kush janë arsyet pse qeveria nuk e shpjegon, kush janë arsyet pse gënjejnë dhe thonë që janë toka den baba den me atë shprehjen propagandistike të cilën e kanë mësuar përpara, e kanë rakorduar të gjithë përpara që thonë den baba den, sepse mendojnë se duke thënë den baba den do t'ju ngel njerëzve në mendje. Nuk ka asgjë të tillë. Kjo është një vjedhje, kjo është kundër interesit kombëtar, është një përvetësim i një toke publike për afera private të zoti e di se kujt. Duhet na e shpjegojnë të paktën se kujt po ja japim këtë tokë, dhe pse po ja japim, cilat janë interesat e Shqipërisë, çfarë përfiton Shqipëria e të tjera të tjera. Sepse mund të dalë që marrëveshja me këtë kompaninë Medemek hollandeze, e cila ka pronar bulgaro-rus, mund t'i lirojë ata edhe nga taksat. Pra, mundet që t'ju japim t'ju kemi dhënë gjithçka tyre me anë të dorës kryeministrit ton të Bashkimit i cili do të na fusë në Bashkimin Evropian, dhe të mos marrim asgjë. Popullit ngelet me gisht në gojë, siç ndodh zakonisht. Kjo është një metodë që i çon vendet në Republikë Dominikane. Nëse shqiptarët duan të kthehen në Republikë Dominikane, ku të jenë sklever me tela me gjemba brenda territorit të tyre, le ta pranojnë këtë. Nëse jo, duhet rrëzuar kjo pari, se vetëm qeveria nuk mjafton. Thjesht pronar në emra të tretë apo të katërt. Kush janë këta, nga vinë këta, dhe ka mundësi që të dali që një pjesë e mirë e tyre të kenë origjinë nga lindja, ka mundësi që një pjesë e tyre të kenë origjinë edhe nga shtetet cilat ne i kemi armiq, si Greqia apo Serbia apo dhe shtetet tjera. Por këtë duhet ta gjejnë me letra gazetarët hetues. Kemi mjaftueshëm gazetar hetues, janë një 10 me 10 dhe për ditë dalin të rinj, sepse është business for fit improvers, pavarësisht se diçka me rrezik, po në kontekstin e Tiranës nuk ka fort rrezik, sepse informacionet merren nga X-i dhe nën garancinë e Y-it jepen nëpër televizione vetëm ato që duhen dhënë. Nëse duan vërtet të jenë gazetar në favor të popullit, le të dalin dhe të kërkojnë dhe të përdorin të gjitha teknikat e gazetarisë hetuese dhe të gjejnë kush janë pronarët e vërtet të jugut të Shqipërisë. Kush i ka ato resortet që janë ndërtuar nga palasa e poshtë, kush ka ndërtuar vila, kujt janë shitur tokat, kush i ka njollat në zotrim, kush janë pronarët e këtyre kompanive, dhe le të mos ngelin vetëm tek niveli i parë, se mund të dalin ndonjë ziceran në nivelin e parë. Të shkojnë edhe në nivelin e dytë, shkojnë edhe në nivelin e tretë dhe t'i kërkojnë thellë, ashtu siç bëhet gazetaria hetuese. Griti besoni që çështja e Zvërnecit, le të themi, nuk do ngelet këtu, po do ketë edhe protesta të tjera? Ajo varet nga populli shqiptar. Sigurisht që në raste të tilla nuk ka kurrë asgjë që lind vetvetio apo në mënyrë gjenuine 100%. Sigurisht që ka forca disa me dritë, disa të errta, të cilat do të përpiqen ta kornizojnë dhe ta fusin në kornizën e tyre këtë protestë, këtë lloj revolte natyrore që ju vjen atyre pronarëve real ose banorëve të Vlorës. Edhe nuk ka nevojë të jesh pronar që të revoltohesh nga këto veprime. Sigurisht që ka forca që do të përpiqen ta çojnë ujin mullirin e tyre, por ajo që duhet ndodh është një revolt gjenuine e të gjithë shqiptarëve, jo vetëm vlonjatëve, nuk duhen lënë vlonjatët vetëm në këtë. Duhet të jetë një revolt e të gjithë shqiptarëve ndaj jo thjesht dhënies së Zvërnecit, sepse kjo është simptoma. Heqja e simptomës nuk na shëron, thjesht na e lehtëson dhimbjen. Pra, në qoftë se do të bllokohet Zvërneci, do të jetë një fitore, po e vogël shumë. Ajo që duhet, ajo që do ta shëronte trupin lëngues të Shqipërisë tonë të dashur, do të ishte hedhja tutje e kësaj parie që bën si pazaresh
në kurriz të shqiptarëve. Pra, nëse nuk shkojmë tek burimi i të keqes, nuk kemi për ta hequr dot keqen. Burimi i të keqes është Paria e Tiranës, është mbi të gjitha qeveria që ka më shumë përgjegjësi në këto kohë, sepse qeveria po i jep lejet, por është edhe opozita me anë të bankave të ndryshme, të cilat kanë financime tek zvërneci dhe prandaj nuk ndihet familja Berisha. Janë të gjithë bashkë, janë të tërë në tavë, të gjithë marrin pjesën e tyre, ndaj dhe nuk ndihen. Të gjithë këta duhen larguar një orë më parë nga politika, e ndoshta duhen mbajtur edhe përgjegjës për dështimet që kanë bërë dhe për paratë që kanë vjedhur, ju duhen konfiskuar paratë e vjedhura, dhe pastaj le t'u tregojnë shqiptarëve se çfarë kanë bërë, e ndoshta edhe i falim, i lejojmë që të jetojnë të lirë dhe të gëzohen pleqërisë. Por çmimi që duhet paguajnë është dhënia e gjithë pasurive që kanë vënë me gjakun e shqiptarëve, dhe së dyti duhet na tregojnë gjithçka që kanë bërë, ku e kanë shitur gjakun këta, ku e kanë shitur shpirtin këta, sa shërbimeve të huaja ju kanë shërbyer, cilat poshtërsira ju kanë bërë shqiptarëve duke i futur në vllavrasje, duke i quajtur komunist, ballist e të tjera, ndërkohë që këta vidhnin në prapasken të gjithë bashkë. Kjo duhet ishte zgjidhja. Kjo për mua duhet të jetë zgjidhja që të përqafojnë shqiptarët. A do ta përqafoj këtë popull shqiptar? Atë unë nuk mund ta di, po unë si shqiptar jam i detyruar të jem besim plot që në një moment apo në një tjetër shqiptarët do të zgjohen. Në fakt kemi disa pika kyçe të sektorit të rëndësishëm në Shqipëri, siç është po themi sektori i prodhimit të armëve Timak, ku pas saj fshihet një izraelit. Kemi gjithashtu bankën e parë digjitale në Shqipëri, Jetbank, ku pas kësaj fshihet një izraelit. Kemi disa investime kryesore në vend, në Zvërnes për shembull, pas kësaj fshihet një izraelit. Çfarë po ndodh, pse kaq po themi prezencë izraelite në Shqipëri? Kjo është një pyetje, nëse të treja këto versione janë reale, sepse duhen dokumentuar dhe unë nuk do të shkoj në gjyq me ndokënd. Unë e pranoj këtë që thoni ju, po duke marrë premisën se të vërtet, kjo është një pyetje që i duhet të dhënë, që i duhet bërë përfaqësuesve të shtetit të Izraelit. Ajo që duhet na interesojnë nuk është që pse intereson izraelitët që të kenë një kontroll kaq të fortë. Ajo që duhet na interesojnë ne shqiptarëve është që si dhe pse qeveria shqiptare lejon këdo. Mund të jetë Izraeli, mund të jetë Turqia, mund të jetë Italia, mund të jetë Franca, mund të jetë Serbia dhe Greqia. Nuk ka rëndësi cili aktor i huaj është. Si ka mundësi që lejohet një aktor i huaj që të luaj përshesh me Shqipërinë? Kjo nuk është çështje e politikës, nuk ka ndasi të djathtë dhe të majtë. Unë nuk njoh asnjë të djathtë apo të majtë që i thot vetes shqiptar realisht që pranon që shqiptarët jenë sklever të një fuqie të huaj. Cila do qoftë ajo, pa lidhje a është Izraeli apo është Turqia apo është Serbia apo është Greqia. Serbia dhe Greqia kanë një ngarkesë emocionale më të fortë sepse ata duan të na shfarosin, por duhet të thënë që dhe Izraeli ka bërë aleancë strategjike me këto dy vende, ndaj dhe duhet parë edhe më me kujdes këto lloj varësish. Pra këto janë varësitë e shekullit të 21. Nëse i jepet në dorë kontrolli i çdo lloj sipërmarrjeje elektronike një shteti të caktuar, praktikisht është një indikator tjetër, është një faktor tjetër që shteti ka rënë. Shteti nuk është më në funksion të shqiptarëve, shteti nuk garanton më sigurinë e shqiptarëve, siguron vetëm rentën që marrin pushtetarët dhe opozitarët. Ky shtet nuk është më i joni, ky shtet duhet rrëzuar. Nëse vazhdon ky lloj projekti i skllavërimit të shqiptarëve, shumë shpejt, ato që janë pasojat e tij do të ndjehen edhe tek njerëzit e thjeshtë, tek ata që nuk e mendojnë sot, sepse janë ndoshta me pushime, janë duke dalë në plazh, mendojnë se këto janë probleme thjesht mediatike, sepse ata i kanë punët në rregull, marrin një rrogë të mirë, jetojnë mirë, dalin 4-5 herë me pushime. Paraja nuk ta heq zinxhirin e skllavërisë, paraja të jep një lloj rehatie fizike, por skllavëria ka shumë forma dhe kjo është njëra nga format më moderne dhe më dëmpruese për popullin shqiptar. Do të ishte një tragjedi nëse kjo lejohet të ndodhë.